Antari i grupit të të urdve në partin socialiste Sabit Broka i shprejt se Imara nuk është konsideruar as njerë minoritet dhe nuk është quaj të retilas nga politika e vori pirit. Në një intervist për të përdishmen panorama, a i shprejt se janë shëqatat anti greke që kanë nëzitur këtë përcaktim. Imara u synua si minoritet pikërisht nga asilogjet anti-shqiptare greke të cilët të gjetën përfajsvusit e tyre të këtu si Bolano, të njëjtit fylli bie dhe dule, i cili e ka tepruar me ndoj unë me qëndrimet e ti, duke të nduar kryimin e situatave destabilizuese, qofte dhe lokale, shprejet ish deputeti Vlorus në këtë intervist. Si pas ti, marra ndryshon nga pisa tjetër e labëris, si që ndryshon disa fshatrat të labëris me fshatrat të tjerë të labëris. Në këtë kuptima i thekson se gjdo debat që bëhet është vetëm abuzim skandalos dhe trashanik nga disa personaje nuk del ndonjë një personaliteti i sëris greke apo ndonjë politikan i math i greqis që të futet nuk të lojra. Ka ndalë disa politikan periferie që për 5 rami dikur dhe 5 euro sot bëjnë lojra të tila të rezikshme që uni i konsideroj si fyrje të këtyre që silën si qakej, që në fund silën problematik në nivelin lokal. Të gjitha pretendimet për i marën janë blerë me nevojen për pensione dhe për viza, shprejet sabit prokaj, ndërsa ndanë qëndrimin kundër krimit të njësive të vogla të karakterit etnik.